Sekretari Amerikan e shtetit Hillary Clinton foli qartë në Tiranë. Mbani zgjedhje me standarde në 2013-ën, luftoni korrupsionin dhe bashkëpunoni, krijoni kulturën e bashkëpunimit mes forcave politike. Si janë lexuar këto mesazhe nga një prej aktorëve kryesorë të majorancës, kreu I LSI-s Ilir Meta, zgjedhje Televizie Socialiste për Integrim, kushtet që ka vendosur Brukseli për të miratuar deri në mes të nëntorit dhe si do të festohet pavarësia 100 vjetori I shtetit shqiptar. Të premten, ora 21 në Ora News.